Në kohëra ku të gjithë I kemi telefonat 24 orë në 7 ditë javës në duar, ti mendon se vërtet s'ka kohë të të shkruaj? Ai me këtë thënie duket se ka thumbuar sërish ish të dashurën e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi siç e dim të gjithë, kemi mundësinë për t'i shkruar dikujt nëse kemi kohë. Por, jo vetëm se ne nuk duam, është pjesa se ne nuk ne intereson t'i shkruajmë dikujt. Prandaj Mevlani me këtë status ka dashur të thumboj edhe ishte dashurën e tij duke treguar se koha nuk është ajo që nuk I mungon njerëzve, por është mungesa e dashurisë, respektit dhe ajo çfarë ndjen personi për ty. Këto janë disa nga faktorët kryesor që bëjnë pastaj që të gjithë të mos kenë më interes për njëri tjetrin. Thank you.